Errësira e ndriçuar. Në një natë të qetë, i ulur mbi një shkëmb të lartë, i vështronte qiellin e shndritur nga yjet që ndriçonin si llambadarë të varur në kupolën e pafundësisë. Flladi i malit përkëdhelte fytyrën e tij. Por drithërima që ndjente nuk vinte prej ftohtësisë. Ishte diçka më e thellë. Diçka që i trazonte shpirtin dhe i zgjonte mendjen drejt horizonteve të panjohura. Sytë i shëtisnin pafundësinë qiellore. Dhe mendja i kapërcente kufijtë e tokës. O Zot! Mahnitëse! Pëshpëriste ai ndërsa ndjente një emocion që asnjëherë më parë nuk e kishte përjetuar. Shkencëtarët besojnë se në çdo galaktikë ndodhet nga 100 deri në 400 miliardë yje, ndërsa universi i vëzhgueshëm përmban rreth 2 trilion galaktika. Ai përpiqej të përfytyronte këtë pafundësi marramendëse, 200 sekstilion yje që ndriçonin në errësirën e përjetshme. Disa prej tyre ishin aq gjigantë, sa diametri i tyre kalonte 2000 herë atë të Diellit, i cili vetë ishte një top zjarri me një gjerësi prej 1.4 milion kilometrash. A nuk të drithëron kjo madhështi? A nuk të lë pa frymë ky krijim i pakrahasueshëm? Si mund të jenë të gjitha këto vetëm rastësi? Sa madhështor është Krijuesi i gjithësisë! Sytë e tij u mbushën me lot ndërsa mendonte për trupat qiellorë, për rendin e përkryer që i drejton ata. Dielli dhe Toka lëvizin në orbita të përcaktuara me një saktësi të pabesueshme. Asnjëra nuk del nga rruga e saj. Nuk përplaset, nuk vonohet, nuk ngutet. Madje edhe kometat që duken sikur bredhin pa cak, udhëhiqen nga ligje të përsosura, sikur një dorë e padukshme i mban nën kontroll, duke i udhëzuar me urtësi të pashoqe. Edhe atëherë, si një shkëndijë ndriçuese, Zemra e tij u mbush me një siguri të pakundërshtueshme. Ai u ngrit në këmbë, hapi duart drejt qiellit dhe u përul përpara madhështisë së Krijuesit. Kurrë më parë nuk e kishte ndier veten kaq të vogël, kaq mikroskopik, por njëkohësisht kaq të bekuar. Pëshpëriti me zë të dridhur. O Zoti im! Ti je ai që thua, Ne nuk e kemi krijuar qiejt dhe tokën dhe çfarë ka ndërmjet tyre për lojë. Çdo gjë është e përsosur në urtësinë tënde, sa madhështor je ti. Dhe atë natë, nën qiellin e pafundësisë, ai e ndjeu më shumë se kurrë se Krijuesi ishte më afër se fryma e tij.